përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në podcastin Utopian Impulse ose Impulsi Utopik. Në edicionin e sotëm dua të njihemi me një autor, një peshërën në fushën letërsisë moderne. Librin e të cilit do ta lexojmë sapo të mbarojmë edicionet e zonjës Z. Por dua të bëj një hyrje për autorin Albert Camus. Albert Camus u afirmua qysh me veprat e para si një nga shkrimtarët më të fuqishëm të shekullit të 20. Në veprën e tij ndërthurret arti I hishëm me mendimin e thellë, teknikat e sofistikuara të tekstit me çështjet themelore të qenies. Për ta kuptuar Camus, duhet kaluar nga letërsia greke në atë romake e në përhistorinë e feve dhe të filozofisë, e duke mbërritur tek shkrimtarët dhe mendimtarët klasikë modern. Në fakt e rasti, Camus tregon se sot askush nuk bëhet shkrimtar I madh pa përvetësuar thelbin e qenësishëm të përvojës letrare botërore. Veç kësaj, rrethanat e posaçme të jetës së Camus e formuan atë me një ndjeshmëri nga më të volitshmet për artin. Ka lindur në Algjeri nga një baba francez dhe një nën spanjolle, te Camus u puqën në një harmoni fatlume, fantazia arabe, intelekti latin dhe eleganca hispanike. Për të gjitha këto vepra e tij përbën një dukuri origjinale dhe një vlerë të spikatur në letërsinë moderne dhe jo pa qëllim në fakt Camus është ai që është. Veprimtaria Albert Camus u lind më 7 nëntor në vitin 1913. Ai ishte biri një babai francez dhe një nënë spanjolle të ngulur në Algjeri në kohën e kolonizimit. Në saj të pensionit të babait, Camus I ndjek rregullisht studimet deri në universitet ku diplomohet në filozofi. Në vitet e shkollës ai është një ri aktiv dhe shumë miqësor me njerëzit si dhe ja pasionuar sidomos pas futbollit dhe plazhit. Në vitet 30 ai kalon sprova të shumta në jetë dhe piqet në përvoja gjithë farëshe. Shkruan tekste të vogla meditative me tekst biografik, shtrohet në spital për tuberkulozë, e për çudi të mjekëve I shpëton vdekjes, por jo kurave të vazhdueshme që I merr rregullisht. Harton romanin e rinisë Vdekja e lumtur, të cilin nuk pranon ta botoj për së gjalli. Bëhet antar I degës e partisë komuniste franceze në Algjeri dhe mbas 2 vjetësh e kërkon vetë përjashtimin. Ngre trupën e teatrit të ekipit e nis të përshtas për skenë mjeshtra klasik e modern për nevoja jetese. Punon për gati një vit në një qendër meteorologjike në Algjer. Viti 1937 shënon një çast vendimtar në jetën intelektuale të Camus. Ai boton librin e mbrapshta dhe mbara me ese të rinis, kurse në vitin 1939 një tjetër vëllim me ese, dasëm, ndërkaq, në këtë periud, a I punon me gazetat e Algjerit, ku shkruan reportaje, skica, ese, komente politike, kritika letrare dhe filozofike, të cilat do t'i përmbledh në tri vëllime me titull aktualet. Gjatë luftës, I rështuar në radhët e rezistencës antifashiste, Camus militon e shkruan papushim duke shprehur aktin ekzistencial të qenies së kanosur nga shfarosja e duke ngjallur ndër lexues moralin e qendresës dhe revoltës. Mbas luftës ai është ndër intelektualët e parë francez, me gjithë simpatinë që ka ndaj të majtës, arrin të kuptoj se të denoncojë natyrën e vërtetë të sistemit totalitar komunist. Në emër të lirisë të jetës, ai merr në mbrojtje viktimat e stalinizmit, shkruan për martirët e lirisë, organizon konferenca pro-republikanëve spanjol e militantëve antikomunist çek e hungarez. Madje boton esen mendime për gjotinën, ku kërkon heqjen e dënimit me vdekje.
Në periudhën fillim pas luftës, vepra e Camus u bë e njohur në mbar botën, duke u botuar dhe ribotuar në miliona kopje. Në 1957, suksesi letrar i Camus kurorëzohet me çmimin Nobel. Në atë kohë, ai është 44 vjeç dhe çmimi i lartë i jepet jo si nderim për një karrierë letrare të përfunduar, por si një nxitje për të vazhduar një vepër e cila mishëron ankthet, zhgënjime dhe sfidat e njeriu të shekullit të 20. Artistin që gjatë tërë jetës që përleshur fytafyt me absurdin, një vdekje absurde e pret. Camus e gjen vdekjen në një aksident automobilistik më 4 janar në 1960. Ai që përgatit të udhëtonte me tren për në Paris, por në çastin e fundit, pati ndërruar mendje e që nisur me një shok me makinë. Në çantën e udhëtimit ju gjet bileta e papërdorur e trenit, si dhe dorëshkrimi papërfunduar i romanit Njeriu i parë, që pati bërë në plan të mbaronte po atë vit. Ky roman u botua më 1994 dhe sa to që është i paplot, konsiderohet si teksti më përfaqësues i Camus. Më tutje, do të vazhdojmë me krijuesi dhe mendimtari. Si që ju bëra në hyrje, ky edicion i podcastit i është dedikuar plotësisht autorit Albert Camus. Kushdo që ka lexuar një vepër të çfarëdo për Camus, kupton se ky është një autor i një lloji krejt të veçantë. Për Camus, krijimi artistik është i lidhur ngushtë me meditimin rreth qenies dhe vendit të saj në botë. Ai merr gjithmonë shkas nga realja, për së cilës zbulon kuptime universale, të vlefshme për të gjithë njerëzit e të gjitha kohët. Camus nis të bëhet më i njohur në vitin 1942 me botimin e eses filozofike Miti i Sizifit, sfidë krenare e njeriu ndaj universit të dhunës e të pakuptimësisë, që Camus e emërton me emrin absurd. Po atë vit botohet romani i huaj, të cilin ne do ta lexojmë në këtë podcast. Pasqyrë brishtësisë së njeriu dhe vuajtjes për absurdit. Krimtaria e Camus pasurohet me dy drama, Caligula në vitin 1944, për shkrimi patetik i çmendurisë njerëzore të mëshuruar në figurën e perandorit romak Caligula, dhe Të drejtët në vitin 1950, që është himn i sakrificës për liri. Romani Murtaja mbahet si një ndër romanet më të mira të shekullit, ku i bëhet një sintezë qendresës njerëzore ndaj të gjitha formave të tiranisë. Botimi i eses madhore Njeriu i revoltuar në vitin 1951, i drejtuar kundër mendimit diktatorial dhe veçanërisht kundër terrorit stalinist, i shkakton Camus sulmin e ashpër të intelektualëve të majt francez, me në krye Sartrin dhe një lloj izolimi të cilin ai e vuan thellë. Në ato vite dëshpërimi e vetmia, i shkruan veprën e tij më pesimist dhe më të zymt, romanin Rënja, aktualizim i parabolës biblike mbi gjendjen e njeriu si mëkatar i pandrejshëm. Për shumë kohë brenda në Francë, po sidomos jashtë saj, Camus e kanë cilësuar shkrimtar ekzistencialist, duke vënë në një shkallë barazie me Sartren dhe filozofinë e tij ekzistencialiste. Në fakt, qysh herët, Camus nuk ka pranuar se është ekzistencialist, madje as filozof, duke pohuar se është vetëm artist, një shkrimtar me prirje mendimtare. Sartre shkruan një seri veprash filozofike dhe një seri veprash letrare dhe kufiri mes tyre është ndarë në mënyrë të prerë, kurse Camus, mendimi filozofik e shpreha artistike, shkrien gjithmonë në një të vetme, për të dhënë një vepër letrare në kuptimin e pastër të fjalës. Nërsa filozofia e Jean-Paul Sartre afirmon vlerat e një kohshme të lirisë e të angazhimit, mendimi i Camus, siç do ta shohim më poshtë, mbështetet mbi zbulimin e dyfish të absurdit dhe të revoltës. E përbashkët këta e Camus dhe Sartre-t është se këta të dy, sikur se Friedrich Nietzsche, përpara tyre shtrojnë kërkesat të larta ndaj njeriu, duke e vënë këtë përpara zgjedhjes shumë të vështira. Pikërisht
këtu qëndron edhe forca e veprës së tyre. Përpara se të fillojmë edicionet me leximin e romanit i huaj, dua të bëj edhe një intro për këtë roman të mrekullueshëm të Albert Camus. Për shkak të rëfimit të thjesht, por të ngjeshur, e për shumë realizimet të tjera në planin stilistik e ideor, i huaj ka qënë dhe mbetet libri më i lexuar dhe më popullor ndër veprat e Camus. Po thuaj se në mënyrë unanime, kritika e vlerëson si një ndër romanet më të rëndësishëm francez në shekullin e 20. Studiuesve ju pëlqen veçanërisht të flasin për stilin neutral dhe transparent, akohor të romanit, e sidomos të shqyrtojnë nga të gjitha anët figurën komplekse të Meursault, të cilin e kanë quajtur gjithsesi absurd, dështak, qyq, rrezikzi, antihero, kriminal, viktim, krisht e antikrisht, por edhe vllai i huaj. Le të qasemi më pranë këtij vllai të huaj dhe të përpiqemi ta kuptojmë pa i gjykuar. Ndër pikat më të forta të këtij romani është rrëfimi. Për ta bërë këtë sa më të drejtë për drejtë, autori thuaj se tërhiqet krejtësisht duke lënë gjithçka në dorën e Meursault, i cili është dhe heroi i romanit. Ai rrëfen ndodhit e jetës së tij në veten e parë dhe në mënyrën e vet. E mënyra e Meursault është krejt e thjeshtë dhe e hapur. Ai flet me veten e tij, për veten e tij. Pas një koment, ai sa lexuesi ka përshtypjen se rrëfimi ndodh po atë çast dhe më përpara syve të tij. Gjithçka fillon me një telegram ku shkruhet: Nona vdiq, varrimi nesër, ngushëllime. Ai telegrama që that për diçka aq të rënditse, ngjan krejt pa kuptim Meursault, e në vazhdim sjellja e tij duket po aq e that dhe e pa kuptimt si teksti i telegramit. Ai do të niset në azil, ku e oma kishte kaluar vitet e fundit të jetës, dhe gjatë rrugës e zëgjumi në autobus. Kur mburri në azil, ai thotë se nuk është nevoja të hapin arkivolin për t'i dhënë lamë të mirë në fundit nënës. Natën para varrimit ai dremit, ndërsa po përgjonte të vdekurën, e në mëngjes pi me kënaqësi një kafe të ngrohtë me qumësht. Gjatë varrimit nuk derdhi pik loti dhe mezi pret të kthehet në shtëpi e t'ia fusë gjumit. Të nesër më shkon në plazh ku takon Marin e në darkë të dy bashk vënë në kinema për të parë një film komik. Më pas ai del zot fqinjit të vet, Raimondit, në një ngatresë me dy arab. Raimondi ka revolën me vete dhe ndjet trim për Meursault me revolën, duke thënë se burrat nuk qëllojnë mbi njerëz të pambrojtur. Por atë ditë, tek shëtisja i vetëm në plazhin e përshitur nga dielli, Meursault i shfaqet befas njëri nga arabët. Ky nxjerr thikën për ta trembur Meursault dhe ai i trullosur befas qëllon me revolën e Raimondit arabin dhe vret. Gjykatësit dënojnë Meursault me vdekje, të bindur se ky person, që nuk ka derdhur pik loti për nënën e vdekur, ka një zemër kriminale. Në gjyqin kundër tij, Meursault thuaj se nuk merr pjesë dhe i duket se gjykatësit flasin për dikë tjetër. Madje ai asqor vatet për të mbrojtur dhe pyeti vetë akuzës i përgjigjet vetëm me një po ose jo. Në mëngjesin e ekzekutimit i vjen në qeli një prift i cili përkundër pendesës i ofron Meursault shpëtimin e shpirtit në botën tjetër. Po Meursault e mundojnë imazhet e ngjyrat e kësaj bote. Ai do të donte ta niste jetën nga e para në shoqërinë e Marisë e në plazhin plot diell, por tashmë gjithçka ka marr fund për të dhe vdesë i papenduar. Si një tragjedi antike, ngjarjet në roman ndjekin një rrjedh fatale drejt vdekjes. Spikasin tri takimet me vdekjen. Vdekja me nënën e nënës në krye të romanit, ajo e arabit në fund të pjesës së parë që bën lidhje me pjesën e dytë dhe me vdekjen e tretë, ato të vetë Meursault në fund të romanit.
Në ndërkohë mes tri vdekjeve ndodhin fare pak gjëra, por ato mjaftojnë për të plotësuar tablon. Rrëfimi përmban episodet e domosdoshëm, thurë me fjalitë të thjeshta e gjykime të shkurtra që fshejnë me kujdes atë tension të brendshëm që buron nga brania e vdekjes. Ndryshe nga autorët e tjerë, Camus nuk kërkon të mallëngjojë lexuesin, por t'i ngacmojë ndjeshmërinë dhe t'i zgjojë sensin e gjykimit. Në përputhje me këtë qëllim, Camus ndar romanin në dy pjesë. Në pjesën e parë, Meursault i sheh gjërat kryesisht me syrin e vet, kurse në pjesën e dytë ai detyrohet ta shoh veten me sytë të tjerëve. Përplasja e këtyre dy këndvështrimeve çon në tragjedi. I preokupuar për të jetuar dhe për të shijuar kënaqësitë e vogla të jetës pa e vrarë mendjen më tej, Meursault bie vetvetiu në gratskën e absurdit. I vdes e oma dhe nuk qan, e trullos dielli dhe kryen i krim, vret një njeri dhe nuk pendohet, dënohet me vdekje dhe nuk mbrohet. Gjykatësit e vetë salla duan se përpara se gjithashtu të kuptojmë cili është ky Meursault. Çna pas ka ky në shpirt? Pse ky nuk pas ka derdhur lot për nënën e kështu pse të pa fund? Këto gjëra që Meursault nuk i di as vetë, marrin përsipër t'ia shpjegojnë gjykatësit e tij dhe ai dënohet prej gjykimit të tyre gjysmak. Me sigurinë që u japin paragrafeve të ligjit, gjykatësit janë të bindur se mund t'i zotërojnë edhe misteret e fundit. Ata nuk e pranojnë se të Meursault ka diçka që atyre u shpëton dhe pa e kuptuar. Jeta mendore e gjykatësve që pandejnë se i din të gjitha dhe jeta shqisore e Meursault që i merë gjërat si të vinë, ndeshen në një konflikt të hapur që tonë në dënimin e Meursault me vdekje. Ndër të tjera, ai dënohet me vdekje nga fakti se avokati, sikurse pohet në fillim, kishte shumë më pak talent se prokurori. Në këtë cak, mekanizmat e logjikës të rëditen, truri nuk pranon të funksionoj mutej dhe absurdi zë vendin e nderit. Pikërisht, këtë lloj absurdi që u jep gjykatësve të drejtën e jetës dhe të vdekjes mbi të tjerët, do të denoncoj Albert Camus parreshtur në eset e më pasme, letra e mikut Gjerman, njeriu i revoltuar dhe mendime mbi gjotinën. Si të qoftë, tek i huaj, Camus nuk i kushton vëmendje kryesore dënimit me vdekje të Meursault, por vetë Meursault, madje as Meursault si i tillë, por Meursault si huaj. Në skenën e fundit me priftin, kur nuk i ka mbetur më asnjë shpresë, përgatitet për të vdekur, Meursault mund të shprehet një lloj si Camus te miti i Sizifit. Absurdi mund ndriçon në këtë pikë, nuk ka të nesërme. Ja cila është tash e mbrapa arsye e lirisime të thellë. Mirpo, në këtë çast final, Meursault është i lirë vetëm për të vdekur. E kjo liri tashmë e panevojshme i jep gjithë jetës së tij të mëparshme një kuptim thellësisht absurd edhe tragjik. Shkaktari që i jep Meursault rregullimin drejt vdekjes është dielli. Realiteti i vdekjes nga i burim që fal jetën përjetohet nga lexuesit në mënyrën më të thekshme, më absurde. Kurse autori me këtë vdekje diellore realizon sintezën më të fuqishme të artit të vet. Vdekja e Meursault ngjan si diçka e huaj, të cilën arsyeja nuk e pranon. Njeriu kurrësi nuk mund të pajtohet me faktin se është vetëm një lodhur në duart e vdekjes, e cila mund t'i vijë kurdo e prej gjithka, madje edhe nga dielli. Sipas Camus, te Meursault lipset të shohim historinë e një njeriu i cili pa qenë hero pranon të vdes për të vërtetën. Në asnjë çast, Meursault nuk i vete mendja të saj rrethana lehtësuese, por veten e të trilloj faktet të paqona për t'ua serviruar gjyqtarëve. Ai thot shkurt e sakt vetëm atë që ndjen dhe që di mirë. Thot vetëm se ju morrën mend nga dielli. Çka i bën gjykatësit të tallen e të rëndojnë më tepër me fakte që nuk kanë as pak lidhje me vrasjen. E me gjithë këtë, pavarësisht se do të lërë kokën, Meursault guxon të mos gënjej e të qëndroj besnik të vërtetës së vetë.
Ai nuk është si ne, që për të shpëtuar kokën jemi gati të futemi në alishverisht e pa fund. Karshinesh, ai është I huaj. Prandaj, ne njerëzit ja presim kokën në gjotin, që të mund të vazhdojmë për vete me ndërgjegje të qetë rrugën e kompromisit moral e të gënjeshtrës. Jo vetëm qëndrimi mërsojt në njërani huaj, por e gjithë jeta e ti, në duket e huaj në raport me tonën. Mërsoj as kërkon të në bëj moral, as merat me politik, as synon karjerë, as mërzitet për pashkak për gjëra si vdekja, dashuria, martesa. Aq më pak, tek ai nuk dallojm as ambicie, as xhelozi, as hipokrizi, as paragjykime, çka karakterizon shumicën e njerëzve të tjerë. Veprimet e tij të përditshme, sjellja e tij, nuk mbështeten në plane të caktuara. Më parë ose në interesa vetjake. Raimondi ka nevojë për ndihmë. E miqësin dhe mërsoj përgjigjet. Maria do të martohet me të e mërsoj nuk I thot jo. Ai është I vetmi që I qëndron pranë plakut të zgjebosur Salamano, që efton në shtëpi e ndihet sinqerisht I mallëngjyrë për dëshpërimin e tij. Të gjitha këto gjykatësit nuk I marrin parasysh e nuk duan t'i kuptojnë, për faktin e thjeshtë se mërsoj ka vrarë dhe duhet dënuar me vdekje. Akti I krimit përjetohet si I huaj, jo sepse Meursault është I vetmi vrasës që një bota, por sepse ai vret pa pasur arsye dhe pa kurfar interesi. Këtë fakt, që lexuesit e din fare mirë, prandaj u duket I huaj krimi Meursault, gjykatësit e shpërfillin dhe e mohojnë. Gjykatësit që më gjak ftohtësi dhe pa u dridhur syri, urdhërojnë dënimet me vdekje, nuk e kuptojnë se njeriu I ndodhi në jetë ca aksidente që ky nuk di t'i shpjegoj, e se një aksident I tillë mund të jetë edhe krimi I Meursault në plazh. Gjykatësit, si gjithnjë, I vjen punës për të zbuluar logjikën e brendshme të krimit, e duke mos gjetur gjë të rëndësishme kundër Meursault, vërtetojnë se ky paska shpirt prej kriminele. Dhe ai që nuk vrau as për vetë mbrojti dhe as për hakmarri, as për para dhe as për kurfar motivi, tjetër njerëzor, ai që kreu një vrasje të pastër, absurde, një vrasje të huaj, ai dënohet me vdekje për shkak të paftësisë son për të kuptuar. Në takimin me priftin, teksa nuk e pranon mëshirën e nuk e hap zemrën pendesës, Meursault sërisht shfaqet I huaj në sy të një farë lexuesi. Ai është I huaj për vetdijen kristiane të lexuesit evropian. Jo më kot hetuesi e quan Zoti Antikrist, në vend që ta thras me emrin e vet Zoti Meursault. Një person që nuk e përfilli denë shpëtimit të shpirtit, në botën tjetër, një njeri papajtuar me Zotin, vazhdon të mbetet deri në kohët tona, një lloj heretiku, I cili në vend që të çohet si dikur në turrën e druve, dënohet me një vdekje më moderne, me gjotin ose me një plumb pas koka. Por Meursault gjithashtu është I huaj dhe për mjedisin arab, në të cilin jeton. A I ka kryer një krim racor dhe për të pajtuar mërina arabëve gjyqi e dënon me vdekje. I revoltuar ndër keq kuptimeve absurde, Meursault nuk I mbetet gjë tjetër veç se të uroj që ditën e ekzekutimit të tij të ketë sa më shumë njerëz dhe ta presin me britme urrejtje. Me këto fjalë e shpreh ai revoltën ndaj absurdit dhe protestën e vet të fundit kundër vdekjes. Sikundër shihet, ky personazh shumë fytyrë është aq I huaj sa arrim ta kuptojmë vetëm duke u qasur shumë nga shumë anë një herë, ndërtohet me një mori kuptimesh të hapura që japin romanit forcën e rëndësinë vet. Në fjalën e fundit, historia e Meursault tregon se njeriu duhet të jetë përgjegjës për veprimet e tij, qofshin këto naive të pafajshme, si dhe për pasojat që ato sjellin, sepse jeta nuk është një synim në vetvete. Rëndësi ka çfarë jetë bëjmë dhe për çfarë qëllimi harxojmë ato.
Por Camus I huaj kishte vlerë të veçantë, mbasi me to u afirmua si një shkrimtar I vërtet. Romani I huaj, në mënyrën më besnike, shpreh begatin e universit letrar Camusian dhe ndikoj në tërë gjysmën e dytë të shekullit letrar francez, duke I dhënë impuls lindjes së letërsisë absurde në vitet 50-60, duke bërë një parendës I romanit të ri të viteve 60-70, e duke ndikuar tek romancierët neoklasik të viteve 80-90. I mirënjohur nga lexuesit, studiuesit e shkollarët e mbar vendeve, I huaj ka hyrë tashmë në fondin e letërsisë klasike të përbotshme. Për ta përmbyllur këtë edicion të dedikuar Albert Camus, një analizë të përgjithshme të veprës jetës dhe disa fjalë mbi romanin I huaj, do të dëshiroja të shtoja edhe një teori plotësuese si ç'është vetë cikli I absurdit. Camus para pëlqente të shkruante një cikël veprash rreth të njëjtit argument dhe një ideje qendrore. Veprat e para Camus I përqendron rreth ciklit të absurdit. Fillimisht, në esen miti Sizifit, ai e shfryton absurdin në sferën e mendimit të logjikës. Sipas mendimit të Camus, në një botë pa Zot, askush nuk u përgjigjet pyetjeve të ankthshme të njerëzit që humbasin në heshtjen e pafund të kozmosit. Mbetet që vetë njeriu t'u jap përgjigje ankthëve të veta e të gjejë një kuptim jetës. I mbyllur në një trup që e kufizon fizikisht, por I paisur me një vetdije që aspiron të matet, me absoluten, njeriu hyn në kontradikt me botën e me vetë veten e tij. Bota në vetvete nuk është absurd dhe as njeriu si e tillë. Absurdi lind nga takimi I njeriut me botën, nga kontakti I qenies inteligjente me materien me meca. Njeriu mundohet të rrok kuptimin e thellë të gjërave, por ndërkohë ja bën vdekja. E asgjë nuk ka më kuptim. Vdekja, vuajtja, vetmia e dhuna janë shfaqjet kulmore të absurdit. E njeriu vuan e vdes pa shpresë për përgjigje. Fati I njeriu ngjan me fatin e heroit mitologjik Sizifit, të cilin perënditë dënuan të vuajë duke kryer një punë të padobishme. Sizifit I duhet të ngjisë një mal, në mal një shkomb, por me ta hypur në majë shkombi rrokulliset vetvetiu të poshtë dhe kështu puna e Sizifit është e pakuptimt dhe mundi I tij pafund. Por duke konstatuar absurdin, njeriu e pranon atë si një sfidë të cilën e përballon me anë të revoltës, lirisë dhe pasionit. Në vend që të bëhet qarman, njeriu I takon ta jetojë jetën intensivisht dhe deri në fund. Për ta konkretizuar dhe shtjelluar më tej mendimin e vet, Camus e shkruan romanin I huaj. Ku absurdi del nga sfera e logjikës dhe shfaqet drejt për drejt në jetën e përditshme. Miti I Sizifit dhe I huaj bashkë me dramën Caligula zbulojnë në mënyrë të plotë dhe të qartë konceptin kamuzian për absurdin, por ndryshe nga eseja, ku absurdi parashtrohet si koncept dhe nga romani, ku absurdi jepet në sferën konkrete të marrëdhënieve njerëzore, në dramën Caligula, absurdi vendos t'u mësoj atë edhe të tjerëve. Me këtë veprim, ai bën një gabim fatal, meqense absurdi nuk është mësim, por është ndjeshmëri. Në aktin e parë, përpara tij gjendet e shtrirë kufoma e të dashurës e befas I riu Caligula kupton se njeriu vdes e nuk është e lumtur. E dashura e tij nuk pati kohë të jetojë rinin dhe nga ana tjetër vdekja e saj mbyti shpresën e Caligulës për të qenë I lumtur. Pse është perandor? Caligula beson se I ka të gjitha mjetet për t'i bërë të tjerët të besojnë se jeta nuk ka asnjë kuptim dhe asnjë vlerë. Ai ndëshkon në vret sipas trilleve të mendjes, vepron si Zot I plotfuqishëm I papërgjegjshëm, duke arsyetuar se tërë zotat një lloj si ai veprojnë. Ai zëvendëson kështu absurdin dhe mbjell frikë e terror ndër shtetasit e vet. Por Camus thotë se aty ku ka absurd,
aty lind revolta. E në fund, Caligula vdes I përgjakur nga shpata e Patricë Veromak, në zemrat e të cilëve ai vetë kishte ndezur revoltën. Njoja e absurdit I nevojitet njeriut jo për të mohuar jetën, po për t'i dhënë asaj gjithë rëndësin e mundshme. Vlera jetës njerëzore përbën kështu thelbin e mendimit humanist të Camus. Në epokën e pamëshirshme të diktaturave të djathta e të majta, ku jeta njerëzore nëpërkëmbet e asgjësohet për hir të vlerave të dyshimta siç janë kombi, ideologjia, feja, morali apo ligji, për Camus nuk ishte as pak e lehtë të pohonte se njeriu qëndron mbi të gjitha këto, dhe se e drejta për jetën është vetmja vlerë e sigurt dhe pacënueshme e botës. Në këtë pikë të gjykimit të gjërave, gjithçka që synon jetën, që cënon jetën, bën që të lindë revolta, e cila kërkon të afirmohet përkundër absurdit. Nisur nga kjo logjik, Camus e plotëson dhe e zgjeron arsyetimin absurd me një cikël të dytë veprash, të përqendruar rreth revoltës. Në ciklin e revoltës bën pjesë romani Mortaja, drama shtetërrëthimit të drejtët dhe eseja Njeriu revoltuar. I lindur në një univers absurd, njeriu I jep kuptim jetës pikërisht në sajt të revoltës, e romani Mortaja e tregon këtë më së miri. Në qytetin e Oranit, përveç doktor Rjo, askush nuk do të besoj se ka rënë Mortaja, duke pandehur se Mortajat I përkasin mes jetës dhe jo korave moderne. Ndërkaq Mortaja hedh në sulm miqtë vet dhe njerëzit nisin të vdesin mes etheve e kapërthimit. Megjithse Mortaja evokon fashizmin, plagët e të cilit akoma nuk ishin shëruar, Camus realizon në këtë roman idealin e tij për një luftë të drejtë ku njerëzit vrasin mikrobet e jo njëri tjetrin. Figura e doktor Rio e vendosur në qendër të romanit përforcon idenë se detyra e burrit nuk është të vrasë për të shërojë, të flijohet për shpëtimin e të tjerëve. Murtajat ndërrojnë formën e tyre edhe fytyrë mbërgimi e vdekja e të tjerëve. Mbetet një risk I përhershëm njeriut. Megjithë këtë, njeriu është më I fortë se fati e se vdekja përreth ti. Gjithçka shkon e vjen. Ai mbetet. Eseja Njeriu revoltuar ka në qendër figurën e Prometeut. Sipas mendimit të Camus, njeriu, ashtu sikurse Prometeu, lind për të qenë I revoltuar. Ndjenja e revoltës na bën të vetëdijshëm për thelbin ton njerëzor dhe na lejon të ruajmë atë të pacënuar përgjatë shekujve. Vjen një çast kur skllavi grek rye dhe thot mjaft. Revolta I lejon atij të ruaj dinjitetin njerëzor përballë poshtërimit e shtypjes. Njeriu që revoltohet në emër të jetës e kupton se vdekja është një kufi e nuk duhet kapërcyer. Skllavi nuk revoltohet për të zënë vendin tiranit, por për të ndërtuar një botë ku të mos ketë më skllever. Revolta na tregon kështu caqet e veta. Që revolta të mbetet pjellore nuk duhet të synoj pushtetin, por të ruaj idealin e parë që I bashkon të gjithë njerëzit në një shoqëri më të denjë. Me njeriu e revoltuar, Sizifi shndrohet në Promete dhe gjen kuptim në jetën e revoltën që bashkon të gjithë. Dhe me këtë koment nga cikli revoltës do të mbyll dhe këtë episod të 6 të podcastit Utopian Impulse ose Impulsi Utopik me këtë autor të mrekullueshëm siç është Albert Camus. Do të dëgjojmë herës tjetër me vazhdimin e romanit Zonja Z. Faleminderit, mirupafshim.